20 vjet pas seksotit të shqiptarëve të Kosovës, qeveria në muajin prill pat organizuar për qytetarët e Kosovës udhëtimin me tren deri në Blac. Në atakim pat marrë pjesë edhe kryeministri në detyrë Ramush Haradinaj, por për këtë tren që u vendos si muze nuk u nda buxhet për investime e as për sigurim. Tash gjendja është e tmerrshme. Janë thyer dyere dritare, janë demoluar karrigat nga vandalistët dhe hapësira për rreth është ndotur nga gurthyesit që gjendet aty afër. Këtu në Blacit të hanit të Elezit në një farë mënyre u shkatrua një pjesë e historisë e Kosovës e viteve 1999, kur forcat sërbe ndëbuan me këtë tren mbi 400.000 shqiptar nga Kosova për në Maqedoninë e Veriut. Por sot, këtë tren është demoluar, është shkatruar, me gjamat të thyrë në mbrendit tërsisht të shkatruar nga njerëz të pandërgjeshëm. Në komunën e Hanit të Elezit thonë se nuk ka mundësi as ta ruajnë e as të bëjnë ndonjë investim. Na ka mbetur qeveria e Kosovës për 20-30 apo 50.000 euro që të mos e realizoj të paktën sigurimin e këtij treni, për shkak se nuk i kemi qytetarët e vetëdijshëm. Po ti kishim qytetarët e vetëdijshëm të ndeshëm, nuk do të kishte ndoshta nevojë që të ketë as rroje fizike e as kamera. Mirë po, duke parë se çfarë ka ndodhur, detyrimisht nevojitet që të kemi siguri më të madhe këtu, ka thënë kryetari i Hanit të Elezit për Radio Televizionin 21 Refki Suma. Nëna ka është dashtë me ndohet mirë për të botë këj projekt, është dashtë të vendosit qoftë roja fizike, qoftë kamerët edhe pse roja fizike kishte me qenë shumë ma e domosdoshme me aty në raport me kamerat, për shak se kamerat edhe nëse kemi, ne kemi pa që zakonisht njëzit që bajnë veprimet të tila, njëzit që vjedhë dhe krynë krymë, ata vendosin edhe maska, mund bajnë gjithë shka, edhe mund tjetë e pa mundër që t'identifikohen për mes kamerat. Mi po roja fizike kishte me qenë ajo që është domosdoshme, për shkak se nuk ja vlen një tren, do të thonë që pasqyron, do të thonë historinë tonë, çka na ka ndodhur jo më lart se 20 vite, të demolohet në këtë formë, do të thonë është e patolerueshme. Bashkë me qindra qytetar, treni i nisur nga Prishtina ka çuar në Blac edhe qindra dëshmi lufte 20 vjet pas përfundimit të saj. Të mbijetorit e lutës u a kanë rëfyrë të njohorve e të panjohorve historinë personale e familjare të tmerrit të vitit 1999. Pleshtë dhe nxënësit kanë sërmbushur vagonet e trenit. U tonin pa bilet e besa jepnin mira marka gjermane për të larguar nga forcat serbe. Aty është vënë guri themeltari muzeu të gjenocidit serb Blaca 99 në shenjë përkujtimi për egzodin e vitit 1999, si dhe umbollën disa fidane për emësh që për shkak të mos mbikëqyrjes janë tharë tërësisht. Këtë që ka ndodhur është absolut e parësyshme, absolut e është nuk di ata njerëz që kanë bënë çka kanë menduar ose sa shumë kanë lëndu gjithë ata njerëz që kanë kalu për këtu. Një për të ndobur jam edhe unë për arsye se unë kum pas fatin këtu të kaloj në këtë pjesë, të kaloj një natë në këtë gëzot në një të mërë të prillit natë, no? Si dhe qofë, kjo është të mërshme, është të denushme, do të merën masa dhe njerëze, por me që atë edhe institucionet do të merën masa që ky vend të ruhet dhe të mirë mbahet për arsye se është një pjesë e dhimbshme e historisë tonë. Përjetësisht në memorjen shqiptare shkruan në trenin muze të vendosur që ndan Hekurudhën e që lidh dy vendet. Duke pasë se këtu kanë ardhur mijëra njerëz, qindra njerëz, pse di sa kanë qenë këtu atë ditë, për ta pru këtë tren, për ta përkujtu atë 99-shin që mos më u harru. Por njerëz pa vetë dije kanë mujtë me bo, ose dikush pra pas shpinës kanë që disa. Se këtu fëmijët se bojnë që të damë. Këta e ka bo një majë rritur në senë një. Do më thonë, kjo është merë për muë, i tërështim është për muë, shala kjo më në ndodhë. Është vështirë të shqeqojsh, për t'eshi sigur se ato të cilët e kanë dëmë të umi siguri, ndështë anë atë kohë edhe s'kanë lindë. Kanë qenë vegjëllë të ri, nuk prej ashtot, pasë se kemi pala kush është e shka është, unë pak negative shose, ditë të para kërë kanë fillu këtu, ka pas një lëgari sigurjet ka deshtë jetë. Na përvendosëmi se këtu në periferi tonë të lezër, këtu në edhe zonë kufitare, këtu edhe njërës që hinë dalin, bëjnë të rektit ndryshme, dhe pas siguri pak s'ka qenë e lëgjekshme me qenë bashkështu. Treni i prillit të vitit 1999 i qoj dhënshëm si refugjat në Kufi. Treni i Blacës kishte ngjyrë tjetër e jo të kuqe, por sidoqoftë konservimi i tij dhe ndërtimi në një qendër përkujtimore janë të domosdoshme.
sepse lumi i rëmbyeshëm do t'i barte shumë kosovar shumë të vdekur me ata në kufirit, derisa dhjetra mijëra shqiptar presnin për ditë në zonën e ndërmjetme mes shpresës dhe të tmerrit.